Do shkojmë ende para në rrugës së shpresës, aty ku qytetarët shumë protestojnë çdo mbrëmje në mbështetje të liderit të opozitës zotit Celi Berisha. Sot për të disatën herë u shtyi procesi i doktor Berishës në GJKO, gjykatën e reformës në drejtësi. Nga gjyqtarja me 3 mbiemra, populli shqiptar ka një mallkim kur thotë u harroft emri, kësaj me gjithmenjë harru emri se ka 3 mbiemra. Ose mbiemri me 3 gjyqtare, se si vendos para dite nuk vendos mas dite, po kështu të kundërtën të nesërmen, si pas urdhrave që t'i vinë. Ne kemi një situatë jashtëzakonisht të rëndë të krimit të organizuar dhe korrupsionit në këtë vend. Ditë më parë u zbulua një skandal tjetër në spitalin onkologjik. Paraprakisht po them me bindje të plot, ndaj të njëjtin mendim me gjithë qytetarët e ndershëm, që ata mjek të cilët vërtet janë sjellë në atë mënyrë meritojnë dënimin më të rëndë që duhet ekzistoj për këto raste. Por nuk duhet harrojmë një gjë, nuk janë vetëm ata që ndodhi një përjashtim, si që ndodhë kudo në botë, se kudo ka shkelje, abuzime, korupcione. Por demokracitë e forta vetë korrigjohen, kanë institucione. Por çfarë presim ne? Që këtë korrigjim ta bëjnë gjyqtarët me 3 mbiemra që si dihet emri, që janë pengi e Tiranës me lloj-lloj shkeljesh ligjore, harrojeni se mund të ndodhë një gjë e tillë. Prandaj është një sistem i tërë shëndetësor, i shkatruar nga Edi Rama nëna të parullën shëndetësia falas. Dhe nuk është atje, ndoshta ngjarja është shumë e rëndë për vetë specifiken që mban ai spital. Po gjitha spitalet tërë dim, gjitha spitalet shtetërore kështu janë, gjëra të tilla kanë për ditë. Dhe çfarë ndodh? Edi Rama shkon atje, kërcënon mjekët, bërtet me zot lart dhe thotë kryva të tyre ndihmë. Pse më kaqë? E si ndalohet korrupsioni kështu? Për ditë do ketë korrupsione në të gjitha institucionet, edhe në shëndetësi, ndoshta edhe më të madhë. Dhe çfarë thonë ata? Edhe po na kapën gjyqtarët me 3 mbiemra, na fusin një arrest shtëpie ose detyrim për paraqitje, vjen Edi Rama bërtet edhe kaq lahen të gjitha. Jo, nuk është kjo. Ky sistem do goditur në themel të tij, që fillon me largimin ose shporrjen e Edi Ramës nga pushteti. Vetëm ashtu fillon ndryshimi dhe rregullimi dhe korrigjimi i këtij sistemi. Të vazhdojmë. Se ka një gjë, gjithmonë dardhët e kanë bishtin prapa. Pse pikrisht tani, ndërkohë që këto gjëra kanë kohë që dihen, janë dhënë këtu intervista të ripërsëritura të vitit 22, 2023, qytetarë që ngrinin të njëjtat probleme. O ministri, ku ishe ti? A i pe këta qytetarë që flistin, emisionet të tëra janë bërë, fiks për të njëjtat probleme, pse u kujtove pikrisht tani? Jo se është gabim, shumë mirë që u proceduan ata mjek, për ata që kanë bërë. Por çfar auditësh kanë bërë institucionet përkatëse? Ku është auditi i drejtorisë përgjithshme, i drejtorisë që quhet spitalore, QSUT-s? Ku është auditi i ministrisë? Si ka mundësi askush nuk mban si drejtor, as i përgjithës në drejtor, as i ministra, as i zëvënës vijës, drejtor, drejtori, askush nuk mban përgjithësi. Qa kini bërmë, për qa paguani, për qa merë një rogën? Por mos harrojmë, ky skandal u plas pikrisht në këtë momente, sepse këshu i voliste Edi Ramës për të mbuluar një skandal tjetër. Edhe njerë, jo se u bëket shumë mirë dhe duen me reptësin më të madhe të ndiqen këto loj skandalesh. Po këta janë konjunkturale. Edi Rama e hapi këtë për të mbuluar një skandal. Një para është çështja e vllajit vet, megjithëse ato po mundohet ta mbuloj me velien, po e dyta është një megonigal i dytë në Ballkan, i shefi i shërbimeve sekrete rumune, një general, i cili është kapur me faktin se ka shfrytzuar postin si një shef i shërbimeve sekrete, duke sjell kokainë nga Kolumbia apo nga Amerika Latine në Europë. Dhe ky njeri është pajtuar me rrog nga Edi Rama si këshilltari i jashtëm. Dhe a dini sa 7000 euro në muaj paguaj ky që sillte drogën nga Amerika Latine me parat e tuaja tonat. Dhe prandaj është ajo shëndetësi kështu si është. Se duhet paguhet një blerë, se duhet paguhet me gonigali për të fali. Duhet paguar me gonigali për shpallun në ngrata
liderin e opozitës Sali Berisha për shkatruar opozitën. Duhet paguar ky, si quaj, generali rumun për cilë drogën nga Kolumbia. Normal që s'ka pastaj para për shëndetësinë. Dhe ndodhin gjitho që ndodhin. Një tjetër skandal po vërtitet në për Tiranë. Të janë si ato, tipik të të majtët punojnë vetëm me fantazma, e kanë thënë që nga koha Marxit një fantazm po sillet në për Evropë. Që punojnë ta, vetëm me skandale. Tani ka, që do bëj spaku? Do arrestoj vllajin e Ramës apo Erion Veliajt? Se këshu është kërcen brifti nga Belajat, që s'kanë që bëjnë edhe ata. Këshu është kur je pengi e Ramës, ke pranu një dëtyrë të tilë, si gjyqtarja apo prokuror të spakut. Sepse përgjimet për vllajin e Ramës janë Gjermani. Një ditë do dalin personi që prokurorët tanë që janë bërë, sot prokurorët përgjithshëm e kanë marrë pozita drejtuese, nuk i kanë skanditur se kush ishte ky person, po përgjimet, a i keni dëgju, po në qovë se dalin nga Gjermania që ky person paska qenë vllai Edi Ramës, që bëhet me këta prokurorë, që e kanë fshehur atëherë. Dhe tjetra është Erion Velia, thonë që ka shkuar në Stambol, sepse pikrish këto ditë, edhe për fatkeqësinë që ndodhi ndarjen nga jetët e shkrimtarit madh Ismail Kadare, janë recituar dhe kanë dalë për media shumë poezi, njëra është me Stambollin e me Ali Pashën. Nuk e di se pse Tirana pikrisht këto ditë nisi Erion Velin në Stamboll. Ka një luftë të mëshme të brendshme atje, kush t'ia lejë shoku shokut dhe përdorin prokurorët e spakut. Qa janë këto prokurorë, qa vetingu kanë kaluar këta, që përdorin në këtë formë. Partia Demokratike do vinë pushtet, do vinë se s'ka se si të mëzvi. Por, kur Partia Demokratike mitis shumë detyrave, problemeve që ka, ka dhe një detyrë tjetër, të rishikoj vetingun, kush ka kalu vetingun, të pak të në ta që kanë kalu shkallë parë dhe nuk është ankimuar në apel, duhet të rishikohen me ligjë, të rivendoset me komisionet të reja të ndershme dhe jo me motra me kunetër, të rishikoj vetingun. Sepse vetingu është bërë mbi bazë listash të urdhëruara nga Edi Rama. Kush do rri, kush do iki dhe bëni çfarë doni. Këto janë të papranueshme. Kur thash pak më parë, se Partia Demokratike do vinë pushtet. Përfundoi edhe gjyqi i Vulës. U detyrua dhe kryetaria e kuvendit të dalë të thotë që kush ka thënë dha, nuk hiqet tha mandati i zotit Berisha. Mu kujtua para ca vitesh, doktor Berisha pa deklaruar në parlament, pa të thënë, i bëri thirrje madje, socialiste, i tha, unë jam Sali Berisha o budalej. Unë do të rregulloja pak. Do t'i thoja, o budalej, mos u merrni me Sali Berishën, se dilni gjithmonë me humbje. Dhe me humbje do dilni edhe kësaj here. Faleminderit dhe fitore.